Rudina Hajdari tregohte ashpër me kryetarët e partive. Kjo gjë ka degraduar, t'i jepet fund. Deputetja Parlamentit Shqiptar Rudina Hajdari në Facebook shkruan se reforma zgjedhore do të rregulloj shumë gjëra në politikë bërjen shqiptare. Ajo thekson se i duhet dhën fund pushtetit pa limit të kryetarëve të partive dhe më në fund, shqiptarët të mund të zgjedhin përfaqësuesit që ata duan dhe jo diktaturën e kryetarëve të partive politike. Ja dhe postimi Rudina Hajdarit. Arsyeja kryesore që qytetarët shqiptar në 30 qershor nuk patën mundësi zgjedhje dhe nuk ishin të përfaqësuar ishte sepse opozita jo parlamentare mori vendimin e precedent të diqte mandatet dhe të mos hynte në zgjedhjet lokale. Vendim ky që thelloi krizën politike në Shqipëri dhe i dhuroi Partisë Socialiste plot 61 bashki. Raporti fajson të gjitha krahët politike njësoj për papërgjegjshmërinë e tyre ndaj elektoratit shqiptar, duke mos lënë vend për interpretim. Prandaj, gënjeshtrat në mënyrën se si lexojnë raportin e OSB Odir tregon edhe një herë se sa i kalbur është sistemi ynë politik dhe zgjedhor. Është pikërisht ky sistem zgjedhor ku kryetarëve të partive u jepet pushtet pa limit, duke cënuar demokracinë e brendshme në çdo qelizë të partisë, që e ka sjell vendin ton në këtë pikë ku jemi sot, ku njerëzit ndihen të papërfaqësuar vetëm prej tekave personale të kryetarëve të partive. Duke parë situatën ku ka degraduar sjellja politike, është e qartë që reforma zgjedhore do të jetë vetëm mjet i drejtë për të adresuar problemet e zgjedhjeve dhe për të hapur debatin publik për një sistem zgjedhor më të denjë dhe më përfaqësues për shqiptarët, dhe që konsideron rekomandimet kryesore të OSB Odirit si njohja e zgjedhjeve, depozitimi i komisioneve zgjedhore dhe financimi transparent i partive politike gjatë fushatave.